Unë mendoj që lëvizin që keni bërë sot, ju, ose krau që ju përfaqësoni, unë kam kërkuar vetëm një interpelancë, po pra, ju vazhdoni, keni agendën tuaj personale si krahu i bashës, jo, për të fakturizuar, po dhe atë mbaroj pra. Po jo, nuk ka lidhje, jam sigurisht etiketim. Unë i kam bërë kërkesë për interpelancë si antar i komisionit i jashtë. Nuk duat të ngrej zërin se nuk e kam në natyrë. Po jo, mos keqir për to. Jo, jo unë kam bërë kërkesë, unë jam deputet, jam antar i komisionit i jashtë të parlamentit të Shqipërisë. Ju bëni kam kërkuar kurban. Interpelancë kur i ministri për këtë gjë. Vetëm për çështjen tuaj personale. Jo, jo, kjo çështje, jo. Ky është abuzim. Ju faktorizoheni. Ky abuzim dhe nuk është serioze, ja prapë edhe me ju. Nuk është serioze, sida, me shumë respekt, nuk e lejon kurrë. Mua nuk më bëni dot ju. Unë jam ish diplomat. Jam antar i komisionit i jashtëm parlamentit të Shqipërisë. Puna ime është të merrem vetëm me politikën e jashtme. Nuk më dëgjon, shiko, unë merrem vetëm me politikën e jashtme. Unë doja të më. Kjo është detyra ime. Mos më thuaj gjë personale, se unë po bëj detyrën time në parlament. Jam antar i komisionit i jashtëm. Pra, të lutem kur thua ju dhe kur etiketon, është çënjë respekti ju. Ju lutem për respekt, për respekt ose mbaroj pak të lutem. Mos më thua mua ju agjent personale pse vlasëm për Kosovën. Unë antar i komisionit i jashtëm të parlamentit. Bëna gjë personale ose kërkoni interpelancë për ministrin për Kosovën. Ti lezove të krahas personale. Jo më vetë dëgjova tani. Jo tani të interpretoj. Ti ajo flet. Ore unë e bëra në detyrën time si antar i komisionit jashtëm. Po pra, parlamenti status personal, flet status politik. E deputetit more. Po pra, dhe përfaqësuesit ndjen politikë. Dhe përfaqësuesit Partisë Demokratike në komisionin e politikës së jashtëm. Me atë e ka se agent personale. Po çfarë agent personale kam? Agent personale, jo çfarë. Jo, mos u trisë, thot për të, thot për ka. Se ju doni. Ne zakoni ju më, po ti më ne emër, unë jam këtu për ballë. Nga Berisha. Dhe do të faktorizoheni. Po mirë dhe ju atë. Ja dhe ju atë, edhe ju ja pushtoni kot. Edhe ju ja duhet thoni sa fjalë për nuk arti çfarë thoni. Po ti më ju më thon që bashkëpunoni me Ramën. Dhe vode pa dhond. Çfarë po thua? Sot interpelancë, sot çfarë? Unë jam, unë kërkoj një interpelancë. Pse një deputet? Pse një deputet? Jeni ke mbietesa. Nuk kem shajmi atë. Po mirë, vazhdo më shajmi. Tani, a kam mos. Vazhdo shajmi, jeni mbietesa. Vazhdo, vazhdo. Edhe janë dy tre çfarë. Ka akuzën që bën. Unë jam antar i komisionit të jashtëm, kam detyrë të thrasë në sqarim. Qeverinë, ministrin e jashtëm, kryeministrin, për çështje që unë i vlerësoj të rëndësishme në sektorin tim. Dhe unë këtë kam bërë. Ju bashkuar me Ramën. Patjetër. Edhe ju i bashkuar në qeverisje me Ramën për të mirën e Shqipërisë. Kur kështu? Po keni bërë qeverisje për bashkë të Basha Rama, të lutem tani. PD-ja për këtë. Po, mirë, PD-ja. PD-ja për Basha. Po PD-ja më gjithë PD-ja nën Bashën ishte në. Po pra rregull. Mos shikojmë. Kjo është tema tjetër. Jo, tema, jo. Kjo është tema. Kjo është tema që po. Nuk e ndihmoni, nuk e ndihmoni. Simpatia për Ramën në këtë rast, më dëgjoni mua. Sepse me edhe antipatia jote për Ramën nuk e do Ramën nga pushteti, po flasim për të punë. Po mbrojtët edhe për Open Ballkanin. Po lëre mbrojtët. Po lëre tani. Ju e mbrojtët, kshu e stimulonit, haj se ke drejt. Shikoj si përfundoi. Ja këto studiot që e mbrojnë edhe. Si shkani që e kujtoi. Jepi Open Ballkanin, shikoj çai bëri Open Ballkanin. Vajtje lan mes rrugës dhe nuk jep asnjë sqarim pse. Për këtë gjë po ju them, që në rast se do kishim diskutuar. Dgjoj sokoj. Në formë konsensuale, pa linjë për gjithë politikën. Ti erdhe, ti po vazhdon. Ti po vazhdon të mbrosh linjën. Po mbroni Ramën, ora po mbroni Ramën, po një gjë që ka gabim. Po mirë, më mirë. Ramës si dal nga ky gabim, ju je si më le ta bim po mbrojmë. Gabim po në Ramës pra. Ti s'po i përgjigjesh pyetjes time, un po të them, sot është momenti të zihesh me Ramën apo të jeni gjithë bashkë për Kosovën? Të gjithë bashkë për Kosovën. Të pra po them. Dhe un para 3 ditë më shteta kur Rama kishte drejt. Sot që mendoj që Rama ka gabim, nuk po e akuzoj, po e thras në interpelancë. Këtë detyrë ka një deputet. Këtë mund të ka një deputet. Ai spektakli që dha sot. Pjesa e themelimit po. Më shtet Ramën për të hequr si vetë të matë. Se merresh me themelim. Por pa ka një bashkim pra. Nuk ta ka fajin asun, as Brisida që ti poshtë themelimit mota mos bëni, po nuk ka rëndësi mo kjo faj. Po ajo që po bëj mund dhe Brisida, po të duash të po trasim rreth themelimit, po trasim ty, po trasim ty, po trasim ju me keq për themelimin në Shudi apo. Po jo mos u tri themelimi ka hallën vet, po ti ke hallën tat. Pra sot ne kemi hall tjetër. Ka ndodhur kjo pra në presit kuvendit. Po pra. Dhe shërzuar mundësia e një deputeti për të kërkuar interpelancë kryeministrit.